Ndonjëherë është më lehtë të fotografosh 999 njerëz sesa të dalësh para një publiku dhe të flasësh për veten. Por ja ku jemi. Gjatë gjithë jetës sime kam menduar që jam vonë. Vonë për të jetuar një jetë të lirë, vonë për të ndaluar, ndoshta jo kohën, por për të mos ju përshtatur rregullave të shoqërisë ose të familjes që shpeshherë bien ndesh. Të qeni pjesëtar i komunitetit LGBT, ti e nis jetën më vonë se sa të tjerët. Je gjatë gjithë kohës në nxitim. Je gjatë gjithë kohës duke mos jetuar një jetë të barabartë. Duke mos ndaluar dhe të mendosh për veten, për atë çka ti realisht je. Sa prej jush kanë menduar dhe duan të ndalojnë kohën në momentin e tyre më të lumtur, në çastin e tyre më unik? Mua, oh, pas kemi gëtëra. Mua më ndodhi kur më dhuruan aparatin e parë në dhjetor të vitit 2016, dhe aty më ndova, mund të ndaloj kohën, mund të ndryshoj veten, dhe në base më vonë, ndërmjet fotove të mia edhe botën. Gjatë 4-5 viteve të mia të fundit, kam qenë çdo ditë në terren, duke mbuluar problematika sociale, duke dokumentuar grupet vulnerabël, duke u bërë zëri i tyre në një farë forme ndërmjet fotografisë. Kur më pyesin shpeshherë, se si lindi ideja 999 për tretizimeve shqiptare, asnjëherë nuk e kam thënë të vërtetën e plotë në për intervistat që kam dhënë, sepse mendoj pikë së pari arti ose kushdo që bën art nis nga personalia. Dhe shpeshherë më duke vetja shumë qesharak ose i dobët, le të themi, që të mund thoja që zanafilla e këtij projekti ishte pikërisht sepse më la e dashura. Dhe është kaq e bukur ndonjëherë kur personalia, sa do e vështirë është për të dalur haptas i para të tjerëve, të kthehet në një forcë dhe në një kontribut për shoqërinë. 999 për tretizime shqiptare nuk janë vetëm foto, nuk janë vetëm foto rastësore të shkrepura në Tiranë apo kafene, por janë mira orë fotografimi, mira orë takime individuale. Dhe unë çdo ditë të jetës time zgjohem dhe lë diku nga 3 ose 5 takime çdo ditë me njerëz të panjohur. Ne nuk na lidh asgjë. Por besoj që na lidh fort dashuria që kam për foton dhe ato që duan të dalin haptazi përballë një aparati fotografik, përballë një të panjohuri tjetër që jam unë. Fakti që e kam nisur çdo ditë duke fotografuar njerëz të panjohur, përpos që të sfidoj veten, gjithmonë mendoj se si do të jetë të mund të arrij të kap jo portretin e tyre, por emocionin e tyre, zemrimin, të qeshurën, forcën që ato kanë. Dhe më besoni, është vërtet fantastike kur ti zgjohesh dhe ditët e tua nuk janë njësoj, sepse ti kur nuk e di kush është personi i radhës, mund të jetë një student, pedagog, këngëtar, ose ndoshta edhe thjesht një i panjohur tjetër. Thjesht një që kalon rastësisht dhe dëshiron që ti shkrepësh një foto, të jetë pjesë e projektit. Brënda një ore, unë arritë të kryoj një urë komunikimi dhe besimi me personat që fotografoj. Dhe është ka që maniqme, kur të gjithë këta, dhe pse ka që të ndryshëm, i bën një gjë bashkë. Do thonë ju cila është. Shpesherë dhe mua më do të pyes, zakonisht çdo person që fotografoj, dhe i them, çfarë të shtyu të bësh pjesë e projektit? Përgjigja e tyre është, përse 999? Dhe a mund të jem unë personi i një mit? Normal që s'mund të jetë se a 999. Por, për posë këtyre, kam rezultuar në tre përgjigje. E para është frika.
Frika e përballjes me veten pa filtra. Ajo frikë që na bën të ndihemi perfekt. Ajo frikë që na bën të jemi kaq lakuriq para një aparati. Dhe mbas është edhe frika për të përballur me veten. Sfida e atyre e përditshme. E dyta, bashkësia. Shpeshherë njerëzit vinë tek unë dhe më thonë, dua të jem pjesë e një numri. Dua filan numër, dua të jem ky numër. Por përpos që duan të jenë një numër i caktuar në projekt, ajo që ka është shumë e rëndësishme, është që duan të jenë pjesë e një komuniteti. Duan të jenë të ndjenë të përfshirë. Ti përkasin jo vetëm vetës, por mbase edhe vendit ku jetojnë çdo ditë. E treta, gjurëm. Çdo ditë ne bëjmë mira selfie, duam të jemi perfekt, duam të impresionojmë këdo. Dhe shpeshherë ndodh që vinë njerëz dhe më thonë, "Të lutem, mund të ma bësh këtë pozën? Mund të dalë kështu? Mund të përdorësh Photoshop?" Dhe përgjigja ime e vetme është jo. Jo për ndonjë ego fotografi, por sepse besoj fort që thjesht të qenit në atë formë që ne jemi, ndonjëherë me defektet tona, nëse mund t'i quaja ashtu, na bën neve perfekt, na bën të jemi unik, na bën të jemi të veçantë. Dhe mbase në vetvete kjo është fuqia e këtij projektit, ku njerëzit ballafaqojnë veten e tyre. Gjatë këtij projekti jam rritur dhe unë, pa diskutim. Dhe goxha. Dhe goxha do thoja. Kur e nisa në fillim këtë projekt, 1999, isha totalisht i pasigurt. A do ketë përfshirje, a do ketë njerëz. Por, pavarësisht vështirësive që ky projekt masiv ka pasur gjatë këtyre 2-3 viteve, pa motivimin tim, kur stopohesha shpeshherë, do njerë më zgjetin e personave në ditët me shi dhe djelë në rrugët e Tiranës, deri tani kam arritur të fotografoj 570 njerës. 570 histori, 570 emocione. Shpesher për shumë njerës fotografia është një aparat fotografik. Drita e ka për mirë, këndi. Por për mua fotografia ka qënë fikë si ato erojnët kërë ne ishim të vegjel që i kishim. Për mua fotografia është ka qënë dhe mbetet herojim, në basë dhe fakti që jam tani ku jam. Dhe gjithashtu ka hapur dhe shumë dritare, dyer, që unë më përpara nuk kisha mundësi ta bëja, për mes tyre, për mes fotove, për mes bashkëpunimit që ne kemi pasur, komunikimit, besimit. Gjithsesi, dëshira ime kryesore për këtë projekt është që ta shikoj në 3 vëllime librash, ku se cili libër të përmbaj 333 portreta. Kjo është një foto imja në 2016, dhe kjo është, ajo është aparati imi parë. Dhe këtu unë jam unë në 2021-shën. Më pëlqen t'i them vetes që jam njëri i lirë, i hapur dhe krenarë. Të qenit pjesëtar i komunitetit LGBT është shumë e vështirë. Por të qenit transgender është akoma dhe më shumë. Sepse nuk ka rëndësi se sa foto të bukura mund të kenë bërë, se sa projekte mund të kenë ndikuar në shoqëri, se sa jetë njerëzish mund të kenë ndryshuar. Sërish në çdo media do shkruhet fotografi transgjinor. Më përpara më shqetësonte, sepse absolutisht nuk do doja të njihesha për identitetit tim gjinor apo seksualitetit. Por me kalimin e kohës, kuptova që është shumë e rëndësishme që të ishte ky përfaqësim. Do doja që në fund të ditës, ose më pëlqen t'i them vetës që në fund të ditës, nuk ka rëndësi nëse vendosin fotografi transgjinor, për sa kohë ka njerëz atje që nuk e kanë zërin e tyre dhe është kaq i mbytur për të dalur haptazi, për të treguar veten e tyre. Dhe shpeshherë dhe mua më ka ndodhur
pavarësisht punës, lodhjes vazhdueshme, kam pasur momente që doja thjesht ikja, qaja, të vrapoja, por pastaj ndalova një moment dhe isha jo. Unë jam lodhur duke ikur, duke u fshehur vetes, dhe doja të tregoja dhe dua të tregoj, jo përmes qëndrimit tim, por përmes fotove të mia, që unë mundem, ne mundemi. Dhe është shumë e rëndësishme që jo vetëm unë, por çdo person i komunitetit, por çdo person që është strejt gjithashtu, të kuptoj sfidat e tyre dhe të qëndroj dhe të përballet. Fotografoj kaq shumë të rinj që qëndrojnë për një foto dhe pastaj bëhen gati për të ikur nga vendi. Dhe më duket sikur nuk do të fotografoj 999 portretizime shqiptare, por më duket sikur po fotografoj emigrantët e ardhshëm, të qeshurën e tyre, pa mundësin për qëndruar në vendin e tyre. Dhe besoj që në fund të ditës, kjo është ajo çka ne na bën njerëz. Është kaq shumë e rëndësishme. Disa mund ta bëjnë përmes fotove, disa mund ta bëjnë përmes kontributit të tyre, disa edhe në shumë alternativa të tjera. Por gjithsesi, është e vërtetë që fotografia e ngrin kohën. Por mendoj që është koha që ta kthejm shikimin tek të rinjt, ti përvishemi punës pa filtra, pa alternime si përfaqësore. Dhe ta kthejm fokusin tek ne të rinjt. Dhe për ta mbyllur, do thoja që besoj që duhet të kthejm besimin tek e tashmja dhe shpresën tek e ardhmja.